Nishinera më thatë në bohen, vishë i lashe, ku mi morë morë një shkrejtë ato nishinera, ku mi morë. Po s'di një edhe ku shkën në ditë sotit, që vallohi kuna t'i shkën shkën ngushtet për 5 herë, se ju për 100. Me shku të janë nëzi. Aj malë ko me hongër drejqi. Qa tonë se ngushtet. I sholla aj bërë më bon halë. Oja nëz! Oja nëzëu! Hajde, Ferrat, më gjithë të kamirë. Kusë, mirë. Kusë, mirë. Nuzja djoni, pja, Ferrat. Që ka dalë? Jepja. Ju, Ferrat, që pasha zotin që sasë t'kun po, mëre burë. Hajtë bëfë që paske dalë pak. Ue, Nuzë, më le diçka me pija me hongëra. Jo, s'ko lazëm, qëre, ja Nuzë. Jo morë për një një që Nuzën e kam djallin. He, mëre, Ferrat, që kjo Nuzja djallin që të matë mirën e kam pasha zotin. Nuzë! Ape nxë Ferratin? Po. Shreq të shtri se kom pas, e më referat, pa ma mena lahile më referat. Qysh në ka shku, krejt brininja në shkojnë me ka i gjysë po me dreqe, ma shqyqyr që e ka pru zotit. Po, bërëm, Ferrat. Ani, o të rrit njërë, po. Kosh me njërë. Janus, pashtuva rrien e mo dhe. Ferrat, më folë të ndërprejva lofin veç, kjo dhe Allah i rajshëm. Po shë së shëseni, po vyken këtë dynja më reburë. Sko asë një sahat ke djoli madhë, tha bogë, tha një 50.000 euro për më vynë, tha që atje, që të në lezhanë, kufit, Maqedonisë, tha në kanë metë në Shkup, tha në kanë metë ato vërë një dy shlepera malë, a ty vëse ti qëfar malli. 50.000, tha shkushtojnë, a tha 50.000, vëllohi. Janus, rejnë e malë të kalzova ka më bullnisë, janë 100 euro për më vynë, nuk ti vanej. Allah, hinde mare ti Ferrat që ti shëkën veç para i sahotit si t'kallzova mi ka morë djoli një 50.000 ty i bespëdi që më thonë edhe në karo si vjetë mu hargju shumë mare Ferrat i kanë morë një 3 hektar tokë që tu dollin pishiri thash më një brebirë thash se kërkush s'pa do me punu tokën mos pëmerët me bujtësi më thanë jo bob thanë ja pia ke maru o e ti njuse më një brebirë edhe nëjsen me hongra se në kërë kërës Jo mërë t'i herbosh që ki dojnë. O, ty, zotit ashtu fënerë. Kosh me nere, kosh me nere, hajrbosh. Që mërë e nej kokër mullë që të... Sko lazëm, po... Po, birë edhe nej sen tjetër për t'i nusë, më falë Ferrat allo. Birë edhe nej sen, shka t'ko që ati ka që lushë që ka dhonë zotit për e që atë sot dushë. E mërë Ferrat, e kemi maru një pumë që të, e një sëmë si t'vëcër. Tash, e, një dy buca që si t'mdoja, që... A ty betasht se ka vaktin, po ka qillu që aty. Hajrë bëmsh me nukëse. E pumë pasit kalzova më referat. E nisëm si të vogër pumpën e benzinës. 300.000 euro në i ka hongër. Ha bre bau. Rastimi një 200 euro për të vjetë. Për shka vërbi? Tha valoj, ka me rezervu hotelje në diqka për vitri bashkë me grunë, e di. Ua, shka në ti thot në nëzveta e i matimat, po hiq mu. E... Rastimi djoli jam, kjo i vogli bre. Tri pa kanë qëtë për sene tre për dhe i ka me shku atje në restorane, që pa dionin në shkujnë. Se dhe jëmë pak meshëm. O, më referat, pasha zotën, bëjgi, punesh kjo farë biznisi? E ty, pasha zotën, të nere. Kosh me nere, po jo bre të smore diqka, oj nuse, bire bërë diqka ma ondër, hej. Mësu hargjetë. Birë shka ka qëllu që aty, hajtë. O, valoj, kom sikletë. Rene kom atje, tash, 100 euro, nuk ti kisha vanu shumë e me pas... Vallohi, mërë ti. Se tash edhe dimës shpo... Ferrat, që ka më thonë, mërë burë, urnë, mërë nëj mëndërin që të e nëj. Që, zotit ashtu të njërën, zotit ashtu të njërën, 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 mërë Ferrat, pasha zotit, në një jo për ty, jo për kërkën, po, tybe, si të kalzova, në karo mu hargju, edhe, që të një 5-6.000, I kom pëvyn për që si cikrin me tash nëj pasterme, a jem kënë pazar gjonve. Që të pazar që shkoj, valla pibishin dhe gjonë të mira. Valla dhe të butat, majme,
E kum sheju një, po s'kisha ku me lanë, e u të qa koha nuk po merë ftof, të shna të esot ftofët pak ati, se nuk hinë të na janë në freza një me, 5 copa janë, po kum i shtitë të në to? Apo me pisë u në eca. Po rrim bre, merë habre diqka s'more ku që... Gëmurra, zotit të ashtuf nerën, e të rrit nera, e zotit dhash nerë, se shkova. Me të vetë diqka, pera. Fol, Janos, fol! Që sobre burë që të jenë aty bolatë, e zotit të ashtuf nerën, e të ashtuf nerën, qështë më thajnë i herë, zotit dhash bereqet? Bereqet ka dhonë zotit bëllë, edhe ki bëllë me hongërë në dreshi, po nerë nuk e ki pikën ti. E valla, hajitë!